Poezi nga vëllimi Pluhun Necje, i autorit Burhan Fili. Drita e Andalusit. I lutem rinis Andalusin ta njohin. Madhështin islame nga afër ta shohin. Rini, njihe historin, mos ban se hir, jetën do ta njohësh shumë herë më mirë. Nga errësira europiane vinin të etur, langun e shurjes në Andalusi për të gjetur. Gjorgji i dytë, mbreti Anglis, përfshi Suedin dhe tokat e Norvegjis. Emrit Andalusit, Hishamit të tretë, ndimi kërkoj me nderim duke e dvet. Se mbreti Angles për ndere kishte në shenjë nderimi shërbëtor i emirit të ishte. Nga madhështia e Andalusit Gjorgji u manit. Nga emir El Mumimin kërkoj dritë. Mbreti Anglis përfaqësues dërgoj që nga Andalusi të mernin përvoj. Dhurata i dërgoj emirit musliman, lëkura riu dhe kraba për qoban. Hishami i tret për hirt islamit mbret, i priti e evropianet si mësuesi nxënësit pret. Emiri musliman në selam lëk i priti. Bujaria e ti të gjith i maniti. Thjeshtësia e Hishamit, lartësi e ndritur, europianët nuk i përçmoj se ishin të paditur. Me nderim nga muslimanët të gjith janë prit, në mirësi të Andalusit gjithanej shëtit. Madhështia e Andalusit si asnjëherë, nga do që ti silleshe si lule lëshon të erë. E dije, ju dha, emiru El Muminin, për mbi të gjitha ju dha diturin. Në gjirin e dituris, kale me boj, libra plot dije për çdo përvoj, mjekësi, fizik, astronomi dhe kimi, mësimet shkëlqyeshme edhe në bujqësi, erra të këndshme, lloj-lloj sapuni, për t'i heqë zdralën trupit e zhgunit, ilaçe mjekësore, pajisje për lundrim, veshje me ndafshi, erza për gatim. Këtu mësuan europianët, por sfalenderojnë mirësit e muslimanve, ende i mohojnë. Për hir të Allahut, islamin përquan, me dëshir e durim të tjerët i mësuan, madhështia absolute i takon islamit, reflektimi ti, detyr e muslimanit. Është detyr që islami e ngarkon, shpërblimin e saj nga Allahu e kërkon.